Përshëndetje shikues, unë jam Agnesa Vitia. Materialet tona mund t'i ndisni edhe në kanalin sot në YouTube. Mos harroni, klikoni butonin subscribe. Kur e mendoj për herë të parë qepjen e çantave, e kishte menduar si punë të komplikuar dhe kishte drojë se s'do të mund të arrinte. Mirë po, sa po u njoftua me makinën e qepjes, Nadire Muçaku e fitoi menjëherë dashurinë për këtë zanat. Jemi këtu në ambientet e punës të zonjës Nadire, e cila e qep çanta, e për të pas një ambient punës e një brand të vetin, ka qenë ëndër e saj, e ne kemi ardhur këtu ta shohim se si e ka realizuar ajo këtë ëndër. Puna e saj e parë ishte në industrinë e tekstilit dhe që prej atëherë i lindi dëshira e madhe që ta krijojë një linjë të vetën. E tash, brendi i saj, Nada Bags, ka një vit që është në treg. Unë jam spore konfeksioniste tekstilit. Kam punu para luftës, vitet 90-ta. Kam punu në Drenas, fabrikën konfeksion tekstilit kon. Mosat e dhënshme në kanë largu prej punës. Pastaj vite 2008, mas luftës, kam fillu me punimin e çantave. Kam punu prodhimin e çantave, mirë po gjithherë më ka pëlqy. Po kur e njefsh për shembull punën kur e dësh me vullnete me gjithherë kemi arritën. Çanta kum punu të kalumen, kum punu me një firma private. Mirë po kur për njefsh e makinën, puna nuk ish gjithherë ish puna e lehtë. Edhe pajisjet i kemi bon mas para një vitit. Nëse na ka ndihmu organizata Helpit, ne ka dhënë mjetet. Edhe kum fillu kum post me hap një brand. Edhe ato ja kam arrit, atë qëllim. Muçaku qep çanta të lloj-llojshme e interesimi për to është në rritje kryesisht për ato të personalizuara dhe për fëmijë. Familjarët janë ata që i dalin në ndihmë në kohë të kërkesave të mëdha. Çanta durës, çanta backpack, tote bags, çanta për të më shume, edhe çanta për fëmijë. Mas shumë të ka çanta për fëmijë, se kum shku zakonisht me dizajnë si që pëshihni, edhe kërkesat janë se po e pëlqen fëmija çantën, edhe e punojnë, si pas kërkesës tyre. Burri e bën premjen, nëse unë e zgjidhi modelet edhe detajet, i bëj më shumë, me qepi one, krejt. Mirë po, kur bëj tote bags, e kam në i porosi, kam e shumis, vinë edhe fëmija më ndihmojnë. Hapësira ku ajo i punon çantat është në qytetin e Fushë Kosovës. Por ajo për klientët e qyteteve të tjera përdor dërgesën me postë derisa ato porositen në rrjete sociale. Se pak lokali është pak im sheft është, por na mos e kemi pas obligative 2 vite me nejtë të në Fushë Kosovë, se unë jetoj në Prishtinë. Kualitetin thot se e ka prioritet në punimet e saj. Kënaqësia e klientëve thot se është motiv për përmirësime. Materialet janë të ndryshme, prej tradicionale, me materialet tradicionale, me materialet si që përshifni. Materialet janë të ndryshme, janë kualitet, edhe janë të punu me mirë, kështu që garantojnë për çantën. Gjithçka nis nga dizajni për të vazhduar me qepje e me detaje zbukuruese për fund. Materialet për çantat i merr në tregjet e Kosovës e çdo herë thot se i kërkon ato më të qëndrueshmet. Po varet pak to çantat i kanë do detaje më ngadalësume, si për shembull premja shkronja, premja e figura, të morrin kohë pak më shumë. Edhe më varet tash për çanta so kërkesa janë 2-3, po nëse nuk kam kërkesë çantës, bëj tote bags ose kepi një çantë për çfarë më pëlqen. Produktet i morrëm në territor të Kosovës, më varet cilin qytet i gjojna, edhe po janë kualitet, shkoj ka çantë materiali më kualitativ.
Nga familjarët e shoqëria, Nadire Muqaku është detalluar gjithmonë për talentin e saj në qepje, derisa punon edhe jastek dhe si të tjerë të kësaj industrie maska në pandemi. Shikues të dashur, për më shumë video si kjo, regjistrohuni në kanalin sot në YouTube.